Qyteti i Bulqisës u zgjua ditën e dielli i qetë dhe pas një lëvizje në qytet, shkak i zbatimit të vendimit të qeverisë për të qëndruar në shtëpi deri të hënën në orën 5 të mëngjesit dhe për të izoluar përsëri në orën 13 po të ditës së hënë. Këto masa janë zbatuar nga qytetarët ditën e dielli, megjithëse ka patur lëvizje të vogla nëpër lagjet e qytetit. Qytetarët duhet të ndërgjegjësohen dhe të rrinë në shtëpi për të minimizuar në maksimum hyrjen dhe përhapjen e këtij virusi në qytetin tonë, nga i cili deri më tani për fat të mirë nuk ka pasur shenja dhe të prekur. Ditën e hënë në orën 5 të mëngjesit do të lejohet lëvizja e qytetarëve, por të bëjmë kujdes, nuk do të lejohet të dilet në grup për shëtitje, se kjo do të ishte një dëm i madh që i bëhet vetes, familjes dhe njerëzve të tjerë. Të dalim nga shtëpia vetëm për nevojat e përditshme familjare dhe jo për të shëtitur. Të bëhemi qytetar të rregullt dhe të mos i lëm shkas qeverisë që të rris masat e izolimit më shumë se kaq. Forcat e rendit do të jenë në terren dhe do të marrin masa të rënda për ata që shkelin rregullin duke lëvizur në grupe. Në ambientet tregtare ku do të shkojmë, të zbatojmë distancën mes njëri tjetrit, të mbarojmë punën dhe të kthehemi në shtëpi. Duhet të kuptojmë detyrimin që kemi ndaj atyre që rrinë në shtëpi, se mund të jemi ne ata që dalim dhe shkojmë në shtëpi, shkaktar që t'u haçojmë virusin pjesëtarëve të tjerë të familjes. Të mendojmë për këtë dhe dëmin që mund të shkaktojmë në familjet tona. Vetëm po të zbatojmë rregulla që na kanë rekomanduar mjekët specialistë dhe të zbatojmë qëndrimin në shtëpi, mendojmë se do ja dalim, ta kalojmë këtë situatë sa më shpejt dhe pa u lënduar.